Shqipëria ka ndaluar importin e derrave, pulave dhe nënprodukteve të tyre nga disa vende të rajonit dhe bashkimit evropian. Shkak është bërë për hapja e murtajës afrikane dhe gripit të shpendëve, dy sëmundje virale shumë gjitëse që sjellin ngordhjen e derrave dhe pulave. Profesori i sëmundjeve infektive në Universitetin Bujqësor të Tiranës, Xhelil Koleci, shpjegon çfarë ndodh tek njerëzit. Murtaja afrikane derore nuk e prek njeriu, gripi i shpendëve është sëmundje që kalon edhe tek njerëzit, por nuk është një sëmundje e cila ka një normë shumë të lartë transmetimi. Gatimi i mirë, normal, e shkatron dhe bën të pa dëmshëm virusin edhe në sasht. Me gjitha, të dyja këto sëmundje janë sëmundje që kanë karakter tepër të shpejt ose akut dhe mishi tyre edhe kur janë të smura, pra në qëse janë të smura, nuk arrin të hynë trek, sepse zakonisht kafshët në ngordhin pa hynë trek. Si pas Ministrisë o Bujqësis, në vendin tonë aktualisht nuk është faqur as një rast i këtyre sëmundjeve. Ndërko, specialistët shpjegojnë se viruset mund të përhapen edhe përmes derrave apo shpendve të egër dhe i bëjnë thirrje fermerëve të tregohen vigjilent dhe të respektojnë rregullat e sigurisë. Në qëse shikojnë gjëra të cilët janë të pazakonta për fermën e tyre, që shoqërohet me ngordhje të menjëhershme të tipit hemoragjik, i themi ne, edhe të pashpjegueshme, duhet detyrimisht të lajmërojmë mjekun veterinar. Të mos kenë aksese në ferma të tjera dhe gjatë hyrjes dhe daljes të përdorin vaskat e dezinfektimit në hyrje, pashtu edhe kur dalin, veshje tipike specifike për të punuar në fermë. Njeriu me gjatë transportit ose gjatë kontaminimit që mund të jetë kontaminim i veshjeve të tij, janë në gjendje që ta transmetojnë sëmundjen nga një zonë infektuar në një zonë tjetër të painfektuar. Kafshët vet dhe mishi i tyre është punim kryesor i infeksionit. Po edhe gjithçka që del nga kafshët e smura është bartës infeksion. Ky virus duron edhe kalbzimit ose atë që ne i themi putrifikimit dhe qëndron për një kohë shumë të gjatë mjedis. Sëmundjet kanë efekte shkatëruese për kafshët, shpendët dhe ekonominë. Situata epidemiologjike sipas Ministrisë së Bujqësisë monitorohet çdo ditë dhe sipas rastit përgatiten urdhrat e bllokimit nga vende ku është shfaqur murtaja afrikane derrave dhe influenca aviare. Urdhrat kanë efekt të përkohshëm me marrjen e masave për çrënjosjen e sëmundjeve nga këto vende dhe mbylljen e vatrës në sistemin e Organizatës Botërore të Shëndetit të Kafshëve. Ato shfuqizohen.